mbetet ende e gjallë. Çdo gurë dhe çdo cep i saj përcjell historinë e biu dhe betejave që u zhvilluan atë. Muhamet Shamollit, sa herë që futet në këtë ud, nuk i bie në sy asgjë tjetër përveç rrobave të babait të tij të ndjerë. Rrobat të cilat ja përkujtojnë dhimbjen. Piklimi si dhe ditën kur pa babain e tij të vrar, pikërisht brenda këtij oborri. E momentin më të vështirë e përjetoi kur mbuloi arkivolin e tij. Në këtë gryk të shalës, në këtë gryk të rezistencës, në këtë gryk të qëndresës, në këtë gryk ku gjatë kohës e luftës, vitit 1998, u shpërngullën shumë e shumë vendas tonë këtu të fshati Shalë, po edhe nga Drenica e ullët atje, edhe u strehun këto mole gjetën strehim. Se barbaria sërbe i largojnë nga shtëpit e vita, nga truet e vita, nga vendbanimet e vita, si shka po zakona jo, me elaboratet e vita, me punu, duke filluar nga Garashanini, Qubrilovici, Qosici, Rankovici, besa edhe Titoja, Plok, edhe i nështë të s'ka mujtë, s'ka po qëllimet, mira me gjbi këtë popull për kësaj tukët. Mirë po, plani t'yne ju dështoj gjithherë, sepse këj popull autokton, i lindur, i rritur në tu, i rezistojnë gjdo formë, edhe i mbrojti këtu, këtë truje, këtë tukë. Në këtë gryk, u bënë një luftë bukur e madhe, u bënë një rezistencë bukur e madhe. Jo mund gryk, por nga kleshkat ju vendosën forcat barbare me një arsenal shumë të madh armatimit, që ushtarët tonë të UÇK-s kishin një armatim shumë më të dobët, po kishin një kurajo, kishin një vullnet, kishin arsye se ishin shtëpinë e vetë, tokën e vetë stërgjysrore. Dhe kështu animiku dështoi gjithherë dhe këta dolën fitues. E mbrojtën këtë popullas në këtë gryk, në prej fillimit e deri në mbarim. Babai im, këtu që shifet në fotografi, i lindur në këtë fshat në vitin 1922, por që në fëmini ka met pa njerin prind, pa babajnë, se babaj ti ushtarë në Karagujevës, vritet atje, por asë nuk bihet ku foma në vendlinje ti, asë nuk vërroset. E kujdesin për babajnë e mori nana dhe gjysha, dhe aju u rrit një djali mirë, një burri mirë, u bondi kura një bashkërti mirë, një prindi mirë, dhe kryoj një familje shëndoshët mirë. Nuk ka qenë i shkolluar, por ka qenë arshëndashës. E ka dash shumë arsimin, e na këto kushtë atëherë, para 60 viteve, ne i na shkolloj, si do mëtë mu, dhe vlau në ndirin zeqen, që na të kushtë me bujësi, me blektori, por sigurisht me sakrifice, me shumë mund, po u shkolluëm. Si që ditë, edhe si që thashtë edhe maheret, na largun nga shtëpi të una. Ne me 22 gusht, u vendosëm të në këtë grykë. Anën e majta ndaj kushirët a pyllë, është ma lehem, u vendosëm në 17 antarët familje, se kisha dhe një të zaktër latit, e mbarojmë një tend, a i rrëndën e Ferizaj, babaj e më njeri, rrëndën Ferizaj në shtëpinë e vlau, se vlau ishte pre vite dhe 90 në Tiranë, i largume dhe i kuraj se zguzon dhe me ne, kur një dit me 23-4 në duke të gusht, e rrëdhe me dy lampa vajguri, një qanë me plët barë në e kish mush, se djali i maj vugli jemi, farmacist, mentori, e kish porësin Ferizajt në një, barnatore i pruni një qonë. Po pëse më rëbabë, thashe i rëdhe ti prej Ferizajt, nuk mujta tha unë me nejta që në shtëpi me fjet në kauq, e ju në tenda këve. E dhemshme, 28 gushti, ishte e ditë kur forësat barbare sërbe fillun me shtime orme prej kleshkës, po në fillem fatë barsesht po përfundoj për atë arsye se gjunë me dhe orme matë leta. E populata, kërë ndigjoj krismat, filloj të futët në për Lugina. Më vërë, fillun me granatime të ronda shumë, por në gryk nuk ishte shumë. E baba em qëlloj, për fat, dul përsh me shiqu ka për gjullë, kështu që një vojzë e re, edhe e hun bjetën, edhe një 17 bashkëfshatarët me familjes, po jaziti u plagosën edhe ta, mirë po dikur vërë në vërë, e morëm kufumën, e qumë dhe e vërësëm në Varreza, dihet në ora 10 natës. Kështu pra, vllau im ku shifat e në fotografi, i ndjeri, a i ka qenë promotor, ideator, që ta ngrisim këtë kull për hirtë babajt, për hirtë tisaj, ku po shifën
kjo veshje këtu kombëtare me tirzhi, shuk, kapel bordh, prej moshës 17 vjeçare thotë e kom bajt kët uniform. Edhe unë mbaj mend që kur herë me pantolla nuk e kom pa, vetëm me uniform. Po ma për mua të tesha janë simbol që nuk ndryshohen, nuk mundem me zavendësu me kur gjë tjetër, po shka janë për mu me e modhja dhe me e mira, janë ato këshilat, ato fjallë që mi ka dhonë fillim dhe më ka drejtu në rrugën e mirë dhe në rrugën e drejtë e në rrugën e poqës. Në atë kohë, zakonisht, baba nuk ka posë ndoshta kohë me nejtë shumë nudë, që shka nejtë disa pleçnarë, bje fjalla, që ka nejtë Halil Kleçka për Kleçket, këtu që fshati Kleçka është fshati i rezistencës, fshat që ka dhonë burra dhe trima gjithëherë, po edhe fshati unë kemi banush të dlarën e tjerë, por sepse baba është duhet kujdeset për familjen, një bujk të mbaj familjen, por në atë kohë kur o fut lodh, o fut me këtë rroba mirë, një plak, një burr pedant, edhe ai o kujdes atëherë. Tani për këtë udh këtu ku jemi, kujdesin më të madh e kam e mojon, se jam më i lirë edhe shoqja ime, sepse kem shumë vizitorë këtu, nëse s'kujdesin nuk e mbajmë pastër, atëherë çka merret dash ai. Ne prindit e nin shumë rënë, e sidomos në ato rrethona, në ato kushte me vdek në dhomë kështu, sikur kjo që është komode, po me vdek në rrugë, me vdek në mes çtinëve të armëve, është shumë rënë. Nuk dinim ka t'ja mbonim. Antar tjerë të familjes i futëm në atë luginën atje, dhe ata pritnin shka pëndodhë, shako, unë e thësha, ma mirë është, ma mirë, nuk ju të rëgojsha. Ne e përjetum, unë e djali dhe disa ti bashkëshatarët me. Këshilla që ai la për fëmijët e tij nuk u shuan me të. Madje Muhamet Shamollin, birin e tij për kaq vite me radh, ato këshilla po e përcjellin ende në çdo hap të jetës që ai po e bën. Këshilla thash babem ka qenë një plak i urtë, i mirë, i qetë, është rrit si fëmijë i mirë, po është bërë një burrë mirë, po dikur një prind, edhe njerë po përziti, një prind shumë i mirë, shumë i kujdeshëm për familje. Këshilla e ti ka qenë, biro, bënu antari mirë i familjes, bënu vëllai mirë, bënu kujshi mirë, sidomos po përsëris një fjalë për kujshi që më ka thonë. Kujdes me të ti, është mirë mos me bënë fjalë kur me kërken, kur mungus me kanë, po sidomos me kujshin që shihesh 10 herë në ditë, duhet me pas shumë kujdes, duhet me qenë shumë i motur, çka po i thu kujshiu tonë. Dhe më gjithmonë, fjallët e ti nuk kanë qenë fjalli kritike, po fjalli këshiluse, ka qenë një këshilëdhans i mirë. Thash edhe ma heret, edhe një plak i mirë, që shku shumë e shumë nga të resa, i ka pajtu në fshatë edhe ndërshtë edhe ma largë. Ditën, po them, kur jam në shtëpi, kur jam për fshat, atje prej këtu i 3 km akëm shtëpin, me qenë fshat pa orë 2 herë në ditë, me vizitu, më duket, nuk më kalja dita kur qysh. Të mosh, në atë kohë, kam pasë, dikon, po them, sigurisht në ka 55 vjeqarë kam qenë, kur kanë ndru baba jetë. Shumë rënë është për fëmijën kur e humb banëtarin e familjes, po përsëris kur e humb banëtarin, prindin kur e humb, nasi rrethona, nasi kushte shumë të rënda. Inshallah kur rinia ju nuk përjeton ato gjëra që i kemi përjetuar ne. Jo, nuk po s'ka son shtaja, nuk i kam vesh të thesha, vetëm mbaj për kujtim teshat që shifen tu, ora është e ti. Vetëm kapela u bon, u zhëta, ditë nuk është kapela të tjera, të janë originale dhe shoka dhe ai gjamadoni dhe të gjitha. A ju, për këto rruba nuk i kom vesh kur, kom shku që shtu gjithë me rrubat mija zakonshë. Muhameti thotë se ndoshta nuk ka mundur t'ja plotësoj të gjitha dëshirat. Mirë po, nëse do të kisha fatin të takoja për sëri, do t'ja plotësoja të gjitha dëshirat e mundshme. Kërë kesh, vjen shumë rënë se baba kur ka ndru jetë ka qenë baba këtu, a nona ka qenë Tiranë atë ku. Edhe kur kanë lajmëru, bile kur këm dëgju televizorin mramit, tha në grykën e shalës u vra bebi Shanolli, aja vajza Mulaku e të tjerë u plagosë më lojtë. E nana nuk kanë dëgjuat natë për mes televizorit, vetëm kanë dëgju vlau, edhe dy vlazër i kumë pas ati, edhe i vogli, edhe kë, edhe dikur vani kanë rëfy. Nana ka qenë një femen, të gjitha nanat jenë të mira, nuk ka nanë të keqë, mirë për më herët thashtu, dora që për kundi jepin e lunë fatën e botës,
Ne jep një nana të mira, të japim fëmi të vyshëm, fëmi të mirë. Aja, me rane ka marë, sepse me te, baba është martu në muë shumë të rejë, 17 vjeqare, nana sigurisht edhe majri 16 vjeqare, dhe të t'jën rritë bashka, kanë punu, kanë vepru bashkë, dikur kanë përfundu jo jetën për njerë bashkë, por vetëm baboj ndërë jetë e nana ka qenë të Tiranë. Tani ma vonerë dhe mas vite 90-a, ka jetu deri në vitin 2002, edhe aja në vitin 2002 kanë të rujetu në fshatë, dhëti janë dëvorosën varezat fshatit tonë, kemi mundu, ja u kemi regullu vorët sa kemi mujtë, me i përkujtu për çdo vjetë, sidomos për vjetorin e babit, të buhëm të gjithë familjarët, shuke, meqe, dashamir, vim këtu të kula, rrim pak, shkojmë të vorezat, vendosim lullë, flëm. Une, dhe se kësha pas, babojnë gjallë, se kur njeri ju është gjallë, nuk i dijen bëllë lerat, nuk i dijen mëritat. E na si popull, ju se unë, si Muhammed, po ne si popull, fort vlerat nuk i qmujmë, mëritat nuk i qmujmë, për ata jemi ku jemi. Se ta kisha, sot, ndoshta s'ka mujt me a plëcu të gjitha dëshirat, po të gjitha dëshirat se s'ka mujt në rinija e me plëcu, unë tash kushtet janë, kërën e mirë, rrugët e mira, e kësha pyt ku po ki dëshirë me shku, sepse aj ka shetit mjaf, si do mështë në Tiranë ka nejt me muj, ka dy muj me nanën time ka nejt, i ka vizitu të gjitha ato vende, ka shku ata njerëz që ka një dikur për i kësaj tukë, si bje fjolla Bajram Berisha, Halit Berisha, ka shku në Kalloj, ka vizitu bashkë me vlaun në tim në djerin. Dhe thët, ja kësha plëcu të gjitha kushtët, sa kësha mujtë, mërana mundësive, sepse ajnë, kur ka qenë i ri, nuk ka mujtë me plëcu të gjitha të kushtët.